en Priesington revolutionaire visionaire, per creusen e bashkisson socialiste vetiverisse me të drejtet e barabarta. Këndojmë të gjitha kombet e kombësit e vendit ton, këndojmë ne shqiptarët që patëm jetë kaluar të zezë, të cilën shekuit e mbushën plot vrerë. Këndojmë sepse, si sot poeti ynë, kemë robë pa bukë, pa liri, në vatrën tonë pa shtëpi dhe në tokën tonë argat. Siç dihet, gjatë regjimeve antipopullore në të kaluarën, si dhe gjatë okupimit fashist, kombet e sidomos kombësit nuk kishin kur farë të drejtësh. Pushteti i ish Jugoslavisë burgjeze kishte të drejtë të sillej si të donte, sidomos me shqiptarët, sepse nuk ishte i obliguar me kurfar konvente që t'i respektonte të drejtët e kësaj kombësie. Për gjendjen e mjerueshme në të kaluarën, për këtë mjerim me vulë të shëmtuar, poeti popullor këndon. Sot po kënoj burra një këngë, si zakon që ja kanë këta anë, si zakon që e ka shqiptari me kënduet djalë pas djali. Po e la anë ashtë sot arshikin, po këndoj këngë për lirin, me vjetë e mujë kemi jetue, tu na rahë, tu na coptue, tu na quajt njerës me bishta, njerës tegër me trunë të prishta. Kemi kjenë dhra me të shtypun, të bërbuzun si buka e mykun, pas i erdhen Osmanlia, u bon bashk leshe lia. Kësajt kaluen të shtatë kralia, erdh kop zeza Italia, krejt këmish zit e Mussolinit, që na shtypun si gjurë mullinit. Ka veriu në ra Gjermani, ti me mjekull këtë vend e bandit. Me një fjalë, kombësia shqiptare në ish Jugoslavinë nuk ishte as të drejtat më elementare kombëtare, e të mos flasim për të drejtat e përdorimit të gjuhës, të shkollimit e të zhvillimit kultural. Përkundrazi, regjimi antipopullor i shkonte për shtatit të përhap fanatizmin fetar dhe në vend të shkollave të hapi një numër të madh medresesh private, nga të cilat dolën klerik reaksionar që në çdo mënyrë përpiqeshin të mbajnë në errësirë masat. Për këtë flet edhe fakti se gjerë në kohën e luftës nasional shqiptare nuk ka pasur më se 3-4 intelektual shqiptar nga Maqedonia dhe në gjithë Jugoslavinë monarkiste, numri studentëve në 3-4 qendra universitare nuk arrinte as në 10.000. Ndërsa sot kemi 18 qendra universitare në të cilat studiojnë afër 5.000 student shqiptar vetëm nga Maqedonia e gjysma e tyre në Universitetin e Shkupit. Për lirinë, për hapjen e shkollave që nga fillorja e gjerë në Universitet në Gjuhën Antare, për barazinë e plot kombëtare të kombëve të kombësive në Jugoslavi, frymëzues u bë shoku Tito. Dihet se si gjatë regjimit antipopullor të ish Jugoslavisë, ashtu edhe gjatë okupimit fashist, e vetmja fuqi revolucionare që luftonte për barazi kombëtare dhe për shtyrimin e vendet nga kthedrat e fashizmit, ishte Partia Komuniste, në kryet e së cilës para plot 40 vjetëve erdhi shoku Tito. Prandaj, për shokun Tito, për burimin e pashtershëm të revolucionit, për vizionarin e lartë, si dhe për vitin historik 1937, këngëtari popullor këndon. Marshal Tita i zog bilbyli, reakcije në goditi, krejt dynjane ka shikue, gjithë për popull të emenue. Për socializëm me punue pa hesap, me këtë senën 37 në Jugoslavi kon ka ardhë, si në Serbi e në Hërvati, si në Bosne e në Dalmaci, si në Kosovë në Makedoni, është marrë vesh me Maltëzi, në Balkan lidhje në Kashti. Këngëtari shqiptar, Tito si këndon edhe si simbol të guximit e të mendësmëris, e sidomos si këndon si pris i madhu shtarak, sepse a i ditit u dheqë partin, e cila prej ardhës të ti në kryet e saj, u shëndërua në avangard revolucionare të kombeve dhe të kombësive të Jugoslavis, si dhe me ushtrin si komandant suprem i forcave të armatosura. Thank you.
Shoku tito, ti shkulerdi në krye të partis, u bë shpresë për barazi, për vëllazëri me bashkim, dhe pas okupimit fashist edhe për shërimin e vendit tonë. Ai u bë shembull dhe revolucionari për të gjitha vendet e pushtuara, prandaj për atë kudo flitet dhe këndohet me admirim, si hero në luftë dhe në paqë, si figurë legjendare dhe si prisë i përsosur. Kushtrimit të tij i përgjigjen të rinjt nga të katër anët e vendit. Pikërisht kjo bëri që qysh më vitin 1921, kur hordhitë e Hitlerit ishin në ngërmadhat e Moskës dhe të Leningradit, në disa vende, konkretisht në Uzhicën e Lirë, të valoj lartë flamuri proletar i Lirisë dhe në të gjitha republikat tona të filloj kryengritja dhe lufta e pabarabartë kundra një armiku të armatosur gjirë më dhëmbë. Por, në udhëheqjen e shokut Tito, si hero i parë partizan dhe të prisit genial, popit tanë do t'im poshti një nga një të gjitha armiqë të jashtëm e të brendshëm. Fashistët gjerman e italian, pushtuosit bulgar, çetnikët e shumë të tjerë. Për këtë, këngëtari popullor nga rrethi i Strugës këndon. Se që more pushkën Tito e dole në mal, ne mblodhe popullin Tito tibre anë mban. Lëftove fashistët Tito, lëftove gjerman, lëftove çetnikët Tito, lëftove bulgar. Nga shumë qendra kryengritse lindën këngë, ku këndohet për shokun Tito si strateg genial, për frymëzuesin e kauzës së përbashkët, kështu për shembull në Malë të Zi, Bariu e Puntori këndon. Marshal Tita i burda i, pas kam mbledh shumë djemtri, jo për duk, as për pashi, por për zemër e trimni, me luftue me Gjermani në fillim të vjetit 41. Në qendrat e tjera kryengritse luftojnë edhe shumë luftetar heronjë e udhëheqjes të kombeve të kombësive tona. E gjithë kjo paraqitet me pyetje dhe me përgjigje retorike në vargjet. Kush luftonte në Jugosllavie, shoku Tito me partije? Kush luftonte në Malë të Zi, shoku Peko me ushtri? Kush luftonte në Hërvatie, shoku Lola me rini? Kush luftonte në Maqedoni, shoku Laza me ushtri? Kush luftonte në Metohi, Fadil Hoxha me ushtri. Këngët revolucionare jehonin edhe në momentet më të vështira dhe kanë kontribuar për frymëzimin dhe mobilizimin e masave në luftë kundër okupatorit fashist, ku morën pjesë shumë të rinjë të reja që me guximin dhe trimërinë e tyre treguan heroizëm të jashtëzakonshëm. Sipas këngëtarit popullor, instruksionet dhe ndihma e shokut Tito për luftë në qendrat e ndryshme kryengritse, pra edhe në Kosovë, kur nuk ka munguar. Luftetarët janë të bindur në fitore dhe atyre nuk u dhimbet jeta për lirinë e shtrejtë. Ata janë të vetëdijshëm se edhe po të bien dëshmor, marshali dhe partia do të kujdesen si prindër për fëmijët e tyre dhe për këtë poeti popullor këndon. Djem të vegjel që kem lanë djep, i këtyr marshali si me kanë dvet, na i qonë në shkolla e në fakultet, kret në detyra marshali na i qetë. Vlen të theksohet se partizanët shqiptar janë krenarë që luftojnë në aradhat e ushtrisë nacional shqiptare në udhëheqjen e marshalit Tito. Për këtë, partizani Sali Kastrati brohorit. Si jam ushtari italianit,
po jam ushtar i marshalit. Një ndër fitoret më të mëdha ishte edhe vëllazërimi dhe bashkimi i popujve tan, e kjo është edhe porosia permanente e shokut Tito. Këte kombët dhe kombësit e Jugoslavisë e kuptuan dhe i bashkuan forcët në luftën e gjatë 4-vjeçare dhe e ruitën gjithnjë. Porosia e shokut Tito shprehet edhe në vargjet popullore. Shoku Tito pomban fjalë, malazes, serbe, shqiptar, man një besën si një vla për me rujt besën, për vatan të gjithë do të vdesim. Një numëri konsiderueshëm këngësh kushtuar shoku Tito dhe partisë u krijuan edhe pas lirimit, atëherë kur për të gjithë ne lindi jeta e re, sepse ai e shndroi vendin tonë dikur gjysmë kolonial e analfabet në bashkësi të lirë socialisteve qeverisëse, në një shtet me prestigj të lartë në të gjithë botën. Pas nga dhimit mbi armikun, shoku Tito na mësoi dhe na orientoi në luftën e re për ndërtimin dhe lulëzimin e vendit, për forcimin dhe kalitjen e vëllazërimit, për ruajtjen e paqes, sinonimi së cilës është edhe vetë emri Tito, dhe pikërisht për këtë mision të lartë u bë edhe qytetar i mbar botës. Për këtë poeti popullor këndon: Të lumt na për këtë liri që na e pruni kjo parti.
Ky Gjermani është dorzue, veni jonë nuk ka shlirue, tash do të nisim me jetue, socializmin me ndërtue. Me jetue në vllaznim, nërmjet veti pa dallim, shoke vllazën me u kallëzue, shkolla kemi me marue, në gjuhën tonë për me kënue. Veni jonë mos ka mushkel, as mushkel, as mu pushtue, vetë populli është tu e sunue. Tu e sunue me gjithë partinë, me marshalin që e ka në krye, rënoft e koft more kjo liri. Në këngët tona, këndohet me simpati dhe pikturohet me ngrohtësi fëtyre e prisit tonë të dashur të partijës e të ushtrisë, si dhe vepre e madhe ti për mirëqenjen e bashkësisë sonë. Shoku Tito është ndër fytyrat e ralla që vinë në botë dhe e qojnë gjithë në fund veprën e tyre, prandaj ai do të mbetet me famën dhe me lavdin më të madhe në histori si njeriu më i madh i shekullit, si hero i tre fishtë i kombëve dhe i kombësive tona, si hero i botës në zhvillim dhe si hero i gjithë njerëzimit. Për të gjitha ato që bëri, populli i thuri dhe i thur vargje, në të cilat shprehet mirënjohja për veprën e madhe të çlirimit të vendit ton, të bashkimit e të vëllazërimit, të barazisë së të gjithëve. Prandaj atë, si në botën e jashtme, ashtu edhe në të gjitha këndet e vendit ton, e presin me gëzim të patreguar dhe me krenari që kemi një udhëheqës të shjuar. Lumë po bajnë popullin Kosovë, po na vjen marshalli jon. Shoku Tito, kudo është i njohur si humanist i lindur, si liridashës për të gjithë popujt, si njeri që gjithë jetën ja kushtoi triumfit të lirisë, si luftëtar për një jetë pa frikë, për një të ardhme kur gjeneratat nuk të dinë për shkatërimet e luftës, por vetëm për koegzistencë, për botë të lirë e të lumtur.
Plece triso dot când doim, emnitato curse haroim, ied te gjate deshiroim, trloj sa male tot i tajon, ied te gjate deshiroim, o trloj sa male tot i tajon. Me titullin dhe me emrin e tij, të gjithë ne u bëm të njohur në botë. Prandaj ai me ideologjinë e tij paqdashse u bë qytetari i parë të gjitha qyteteve tona dhe i shumë qyteteve të huaja, u bë qytetar nderi dhe i respektuar. Për të gjithë atë që bëri për njeriun tonë dhe si luftëtar për paqe në botë, për ndihmën që u dha kombeve të reja dhe popujve në zhvillim e Liridashës, shokut Tito i janë dhënë disa diploma nderi dhe në shumë qendra universitare të vendit tonë e të botës i është dhënë titulli doktor nderi i shkencave. Para dy vjetësh, doktor nderi u shpall edhe në Universitetin e Prishtinës dhe për këtë moment këndon edhe këngëtari popullor. Na erdh Tita në vizit, i madhe i vogël duel me prit. Shoku Titon mes nesh, doktor nderi në universitet. Këngëtari është i vetëdijshëm për të djeshmen e rënd e të erët dhe për të sotmën e lumtur, që janë dy botra në kundërshtim. Djetë të shkelur në robëri, pa gjuhë dhe pa shkollë, e sot me arritje të pa para në të gjitha fushat e jetës. Por në këngët tona nuk këndohet vetëm për të kalurën e hidhur, por shprehet gëzimi edhe për të sotmën e lumtur. Fest të madhe po festojmë, kudo flamujt po valojmë, ushtrojnë sirenat në për fabrika, rënofsh sa malet shoku Tita. Në udhëheqjen e shokut Tito, bashkësia jonë u bë e fuqishme. Autoriteti i vendit tonë gjithnjë ka ardhur duke u rritur dhe për këtë vepër të madhe, të gjithë popujt e kombësit janë mirënjohës udhëheqjes tonë të madh dhe këtë mirënjohje e dashurisë të sinqert, masat e shprehin edhe me vargje, duke i kënduar Bariu, puntori dhe poeti. I këndom njeriut të së djeshmës sonë, të së sotmës dhe të së nesërmës sonë, njeriut që na mësoi ta urejmë armikun, ersirën e robërin dhe çdo gjë që pengon përparimin e nga ana tjetër ta duam punën, mësimin, lirin dhe me të gjitha njeriun kudo që jeton. Na mësoj ta duam bashkimin e vëllazërimin e popujve tanë dhe të marshojmë prej fitores në fitore.